Është në qendër të vëmendjes për vrasjen e prindërve të tij, sa është pasuria neto e Nick Reiner. Nick Reiner është i dyshuari kryesor për vrasjen e prindërve të tij, Rob Reiner dhe Michelle Singer. Lajmi tragjik tronditi industrinë e filmit dhe jo vetëm. Mediat e huaja shkruajnë se Nick është vrasë si çifti të famshëm të Hollywood, duke i dhënë fund jetës së tyre pasi kishte therrur disa herë. 32 vjeçari aktualisht është në paraburgim, ndërsa detajet e hetimit janë ende duke u studiuar. Kjo situatë ka ngjallur shumë pyetje në lidhje me jetën, zakonet, miqt dhe gjithçka rreth tij. Njëra prej tyre, duke pasur parasysh punën e prindërve të tij, është pasuria e tij e vlerësuar neto, që nga fundi i vitit 2025 pasuria e tij neto vlerësohet të jetë midis $1 milion dhe $3 milion. Kjo shifër pasqyron një karrierë ku në vend që të ndiqte rrugën e suksesit komercial të tatit, ai vendosi të ndërtonte të vetën në sipërmarrje krijuese të pavarura. Pasuria e tij është e lidhur me punën e tij profesionale si skenarist, producent dhe regjisor, së bashku me përfshirjen e tij në projekte të ndryshme filmike të pavarura. Reiner nuk ka qenë kurrë një ndjekës tradicional i vëmendjes Hollywood. Përkundrazi, ai ka përdorur platformën e tij për treguar historinë e tij krijuese, thellësisht personale. Kontributi i tij më i spikatur në kinema është filmi i vitit të 2015, Bing Charlie, një vepër që ai e bashkëshkroi. Filmi është gjysmë autobiografik, duke u mbështetur kryesisht në përvojat e dhimbshme të Nickut me abuzimin me substanca dhe kohën e kaluar në qendër rehabilitimi gjatë rinisë së tij. Ky projekt u drejtua nga babai i tij dhe u bë një bashkëpunim i rrallë dhe publik midis të dyve, duke shkëmbyer si një moment historik profesional dhe një formë shërimit familjar. Nick gjithashtu punoi prapas skenave në projekte të tjera, i ndije filma të shkurtër dhe përmbajtje vizuale të lidhura me muzikën. Pavarësia e tij e famshme financiare është formësuar nga dëshira për të fituar respekt përmes rrëfimit historive në vend që të mbështetet në emrin e tij. Përpara situatës aktuale ligjore në cilën ndodhet, ai mbajti një profil publik relativisht të ulët, duke i dhënë përparësi privatësisë së tij mbi stilin e jetës për të dukur sa më i mburur, që shpesh shoqërohet me bebet nepo. Një qasje ndaj famës sugjeron një pakënaqësi për të jetuar një jetë para kamerave jashtë studiove. Pasuria e tij neto mund të jetë e krahasueshme me ato të punëtorëve të tjerë të Hollywoodit, por duke pasur parasysh përvojën dhe stilin e tij të jetesës, shumë e vlerësuar përputhet në mënyrë të përkryer me narrativën e ndjekësit të privatësisë. Megjithatë, me kalimin e ditëve kanë dalë në dritë edhe shumë detaje rreth vrasjes së prindërve të tij. Ai është ende i dyshuari kryesor në krim dhe vetëm e ardhmja do tregoj se si do të përfundoj kjo situatë. Fajtor apo jo, kjo patjetër do të ndikojë në jetën e tij personale dhe profesionale, si dhe në financat e tij.